Përveç Flamur Nokës, keni djeni ka deputetë të tjerë të Partisë Demokratike për cilët mund të nisë apo ka nisur hetimi pasuror? Përsëri me komandë, me sa duket duan të bëjnë represionin dhe shërbimin e fundit ndaj Edi Ramës, duke intimiduar opozitën me çelje hetimesh të tilla. E kanë bërë me Flamur Nokën, tentojnë ta bëjnë dhe me figura të tjera politike, kështu që nuk çuditen, po asnjë gjë nuk ka asnjë lloj ndikimi nuk ka, përveç se forcon shumë nervin opozitar. Në dijenin tuaj, aq sa mund të na thoni, as person, zoti Berisha dhe ju vetë, familia juaj në tërsi që rikthimi ndoshtë i mundshëm i zotit Trump, Donald Trump, si presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës mund të ndryshoj diçka në vendimin e marrë nga Departamenti i Shtetit për non gratën. Pra, a keni shpresë ju në këtë çështje? Shiko, unë asnjëherë mendoj që nuk duhet të varu shpresat tek ajo që mund të bëjnë njerëzit personalisht, por tek procesi drejt ligjor.